Pari, në këtë protest, ka kulmuar një fenomen i cili në vazhdimësi është shfaqur në të gjitha protestat shqiptare, dhe jo vetëm protestat shqiptare, po dhe në mjaft raste të tjera ku shteti ka ndërhyrë dhunshëm për të realizuar qëllimet dhe objektivet e tija, siç ka qenë në rasti kujtoni i Astirit, apo rasti tek Bregulumi, apo te Pesmaj, e të tjerë. Dhe ajo që konstatohet, e që shumë e rrezikshme, është përdorimi i civilve të pa identifikuar, ju i keni parë, me, edhe pamje ty është një pamje vërtet mizerabël, më falemderit për bile për imazhet, ku spundu është marë pikërisht nga imazhet e para të... Këto janë në Durrës. Në... Kemi probleme lidhje në internetit, në fakt te ishim duke folur pikërisht për arrestimet që janë bërë nga policia e kryeqytetit ndaj protestuesve, por dhe jo vetëm, ato pamje që ne ishim duke shfaqur ishin në Durrës, ditën kur është të zhvilluar protesta e parë në qytetin e Durrësit, shohim forcat e policisë të cilat kanë ndjekur protestuesit, madje njëri prej tyre ka pasur edhe armën në brez. Jemi sërish me zotin Vasili, unë isha duke komentuar pikërisht ato pamje të qytetit të Durrësit. Po, mund të vazhdoj. Faleminderit. Dhe pikërisht u vure dhe u bë një fenomen kapilar aktivizimi i këtyre individve me xhupa të zi, të maskuar, me kapuç të zi në kokë, pra me pamjen e ca horrorëve të vërtet, të cilët rrëmbenin me një dhunë të padëgjuar, demonstrues, djemë të ri, vajza të reja, edhe gazetarët e Syrit bile kanë qenë viktima të një dhunë e tillë të civile. Po, ka qenë operatori i Syrit, po. Po. Dhe më parë, dhe gazetarë tjerë, dhe kolegë të televizionet Ora News, apo dhe televizioneve të tjera, edhe në ngjarje që ndodhen në tek Partia Demokratike, gjithkund të shfaqen këta xhupzi. Unë kam, në emër të vizit socialiste për integrim, jam prononcuar disa herë publikisht, por ka një heshtje totale e cila buron vetëm nga një qëllim. Qeveria do të vazhdojë ta përdorë këtë lloj paligjshmërie për të intimiduar dhe për të krijuar psikozën që këta njerëzit që nuk kanë asnjë, nuk janë pa identifikuar, këta horra, domethënë, mund të vinë me orar pa orar, sepse këta shkojnë ndalojnë edhe njerëz, gjoja për llogarit policisë, edhe në afër banesave të tyre, në rrugicat të errta, i rrëmbejnë pa thënë asnjë fjalë dhe i fusin në furgonet e policisë. Pra ky është një gangsterizëm shtetëror që nuk ka hiç të bëjë me ligjin, dhe i cili jo vetëm duhet luftuar deri në fund, por qëndrimi dhe përgjegjësitë për këtë duhet dalin patjetër nga i pari deri tek i fundit. Dhe duhet të jenë përgjegjësi shumë të forta. Ndaj jam drejtuar prokurorit të përgjithshëm, në mënyrë që gjithë opinioni publik ta njohë problemin, sepse kam shtruar në letrën time edhe një problem tjetër. Cilën po e ndaj edhe me ju. Përballë një sulmi të tillë, po flasim për të mos keq kuptuar njëri, po flasim unë dhe ju. Në rast se unë dhe ju do ndodheshim në një protestë, dhe do ta sulmoni njerëz të tillë. Dhe ne do të mbroheshim në mënyrë më të fortë, qoftë në mënyrë të dhunshme, a do ishte legjitime mbrojtja jonë? Sigurisht që do të ishte legjitime, se disa të panjohur, jo vetëm të panjohur, të pa identifikuar, të dhunshëm sa s'ka, po kërkonin të na dhunonin. Atëherë çfarë provokon shteti në këtë mes? Provokon një klim tensioni, krijimin e incidenteve shumë të rënda dhe me rrezik tjetër. Kujt i shërben kjo? Ndërkohë që shteti ka fytyrë. Dhe shteti fytyra e shtetit është uniforma. Është ajo që ligji thotë ku secili polic ka numrin identifikimit, ka dhe atë emrin atje në targetën që ka të vendosur në uniform. Pra se cili di me kë ka të bëjë. Dhe shteti nuk ka nevojë as të fshihet, as të futet rrëzave, as të marrë pamjen e gangsterëve të horrave, sepse ka autoritetin e ligjit. Gjithmonë në rast se shteti e respekton ligjin. Por këta maskarenj, kanë mbyer plot njerëz, ju keni pas sot një të intervistuar, bile kolegja, një nga kolegët tuaj, kolegja Ferko ka pas një të arrestuar, i cili thoshte shumë qartë, ishte i vetmuar, dhe shkohet bje një shishe ujë dhe rrëmbyen nga trotuari, hajde me ne, hajde me ne. Që janë këta, sigurimi partisë punës? Që janë këta, më sigurimi partisë punës? Po që ka fituar Shqipëria mbas viteve 90? Po ka fituar drejtën të flasë të protestoj. Se nuk besoj që ka pësuar ndryshime të mëdha fukarallëku, se shikoj një fukarallëk që është kaq ekstrem, që hahet me mira njerëz edhe në zonat që konsiderohen zonat më të vetëmek më të pasura të Tiranës, dyqanët janë mbushur me defteret e njerëzve të cilët nuk kanë mundësi të marrin ushqime të bazë. Dhe këta ne shfaqen tillë të si naziskin që rrëmbejnë njerëzit. Prandaj ky shqetësim për mua është shqetësim jo vetëm madhor, jo vetëm për integritetin, për mënyrën si funksionon, por edhe në mënyrën se si dhunohet ligji
ditën për ditë dhe në sytë tuaj. Dhe fundit për ta mbyllur këtë përgjigje. Është besoj e tmerrshme të dëgjosh nga drejtori policie në sytë të kush e di sa kamerë i thot kujdes, u thot këtyre horrave se ka kamera. Kujdes se ka kamera. Unë këtu bile, unë jam i njohës pa fund juve si televizion, tu besoj do t'i doja që gjithë televizionet do prisa ta mbështesnin dhe ta pashqironin gjithësisht këtë kërkesë time shumë të fortë dhe i prokurorisë, sepse praktikisht me fjalët e këtyre maskarejme, që thonë kujdes se ka kamera, do të thotë që këta e urrejnë median, e urrejnë vërtetën, pasi duan të fshehin veprimet e tyre të poshtra. Sepse kushdo që zbaton ligjin, nuk ka frikë nga asnjë kamerë, sepse i thotë shumë qartë, ti ke shkelur këtë rregull apo këtë normë ligji në këtë rast, dhe këtë ne përgatitisht, sikurse keni parë në mënyrë emblematike që në gjithë botën, në filma gjë e parë që kur njeriu ndalohet, i lexohen të drejtat e tij. E keni parë apo jo? I vjen pranga dhe i lexohen të drejtat për këtë arsye. Në Shqipëri rrëmben njerëz të thjesht që vinë protestojnë për bukën e gojës, nga ca horra me kapuçë të zi dhe me maska dhe me xhubat të zi, me pistolet, me pistolet, në falësh me armatim në protestë. Që nuk lejohet.